Mundësohet nga Vezo Vital, Dajlolot, Tetsudy Auditor Energy dhe Vitello. Le të festojmë së bashku si çdo vit. Beka dhe Oli ju urojnë gëzuar festat. Shorti më i madh ndonjëherë me më shumë fitues do të luhet në 4 janar. Me vetëm 400 lekë në Telebingon shqiptare do të fitoni makinën e re të vitit 2025 Geely Coolray. Tre fitues nga 10.000 euro secili. Do të kemi tre rroga Telebingo, dy superbeta dhe dy herë nga 100 sekonda në Spar. 10 fitues nga 1000 euro secili, 10 fituesit e rrotës fatit edhe ata nga 1000 euro secili. Zarfat do të fillojnë nga 400 euro plus dhurata dhe çmime speciale për çdo telefonat. Dhe super bingo e garantuar mbi 100.000 euro, si asnjëherë më parë. Është super telebingo në 4 janar. Fjala e fundit. Zifa Happy Muffins. Me lloj-lloj shije.